mund vazhdojmë dhe me dhe. Natali, si e ti? Po sa shpejt i rritur, moj. Hajde për qafoj një qik. Sa shpejt i rritur, moj. Po merë leje ti kur rritesh ka i shpejt, apo pa leje? Pa leje, eh? Po kur do bësh me gjatë se gjithë tha? Lali, që bët? Rubi, si jeni, moj? Si ju ka shku puna? Keni pas puna? Po flisja, po flisja qik me këta një, po flisja pak me këta inxhinierët, se këta janë ndërtus. Edhe shumë kollaj të thush betoni. Po në momentin që qyteti rritet me 25.000 veta në vit, i bit 8.000 apartament. Bravo. E jo shumë në mesit. Juhu, vi didit. Mi mirë, nuk e arru nga puna vullnetare. Bravo. Ky është muaj i fundit që ne mund të mbjellim pemë, se ka dhe pak fare shira gjatë prillit. Edhe në momentin që le themi mbyllet prilli, mbyllet stina e shirave edhe lagështira që ka toka, le themi ne futemi në stinën e verës. Kështu që duhet mbjellim sot që të bëj hije në verë edhe në gjithë verat që do vinë. Qartazi, fakti që qënë prill, temperaturat janë si ato të qeshorit e të korrikut kur ne ishim të vegjël, do thot që natyra po ndryshon, do thot që klima po ndryshon dhe ne duhet të adaptohemi. Dhe kjo është arsyeja pse jam shumë mirënjohës që gjithë kompanitë serioze të Tiranës janë bashkuar, secila sipas mundësisë vet, janë kompani që i paguajnë gjithë taksat, janë kompani që i kanë shtyrë gjithë detyrimet dhe kjo është diçka ekstra që bëjnë për të lënë një gjurmë komunitet. Pse theksoj këtë? Theksoj këtë se është shumë kollaj të shashë dhe të kritikosh, është shumë kollaj të bësh ekspert nga divani, është shumë kollaj të rish me toksina tërë ditën në Facebook, po shumë e vështirë që të marrësh lopatën dhe mbjellësh një pemë, sepse besoj që kategoria jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën, kategoritë e njerëzve janë ndarë, ata që bëjnë dhe ata që komentojnë, ata që bëjnë. Ne jemi kategori e njerëzve që bëjnë, disa në bashki, disa në ndërmarrje, disa në biznes privat, dhe unë them që kategoria e njerëzve që bëjnë edhe lënë gjurmë, sigurisht çojnë gjërat përpara. Ata që vetëm kritikojnë edhe vetëm komentojnë njerëzit që bëjnë, nuk kanë lënë një gjurmë, edhe historia i harron shumë shpejt. Na edhe shpresa ime është të shtohet rraca e mirë e çunave dhe gocave që bëjnë gjëra, që lënë një gjurmë, që lënë një shenjë. Sigurisht kjo pemë nuk do bëj hije më njëherë këtë verë, por kur zemra jonë e vogël të rritet, edhe të bëhet mosha jonë, 30, 40, 50 vjeç, do thotë që isha aty kur në 10 vjetorin e kompanisë mbollëm disa pemë që e bën hijen pastaj për gjeneratën tjetër. Dua të falenderoj një pafundësi kompanisë, ne vetëm këtë javën e fundit kemi pasur edhe 6000 pemë të mbjella, kështu që dua shumë që në fund të ftojmë të gjithë komunitetin që ka qenë pjesë e këtij 6 mujori e kësaj fushate të mbjelljeve në një fest madhe, edhe unë besoj që do të kapim atë targetin tonë për 100.000 pemë në Tiranë. Tirana gjithashtu është po përgatitet për sezonin turistik. Kemi marrë dhe një vendim, një propozim shumë të ngjashëm me Kolegjin e Evropës që në Tiranë të ndërtohet Akademia e Turizmit për gjithë Ballkanin. Pra një akademi ekselence ku të mësojmë pak se si menaxhohet turizmi në nivelit të lartë, hotelet me pesyje dhe këto janë gjitha biznese të lidhura. Dikush i ndërton, dikush sell elektroshpijake, dikush është në sistemin e shitjeve, dikush tjetër është në sistemin e Airbnb-ve, dikush tjetër në turizëm. Pra i kemi fatet e lidhura me njëri tjetrin. Kështu që suksesi secilit prej nesh është suksesi i gjithë qytetit tonë. Kështu që ju falenderoj shumë, nga më e vogla ke më të mëdhenjt, për ndihmën edhe mezi pres që një ditë kur të kthehemi dhe këtu ti të bërë një hije, nuk e di ti ke qenë shumë e vogël atëherë, zemra ime, po këtu ka pas qenë një treg i elektroshpijakeve i gjithë me kontenier. Kjo do thotë që dora e njerëzve që punojnë mund të transformojnë realitete dhe krejt papritu këtu është kthyer në një bulevard për komunitetin dhe kam dhe një lajm të mirë për komunitetin. Ne kemi fazën e dytë të projektit Taulantia, por ky ka qenë vetëm faza e parë ku u pastrua gjithë tregu elektrik nga kontenierët dhe ju kthye qytetarëve në një park. Faza e dytë do të jetë gjithë pjesa e rrugëve, duke filluar nga xhamia e Urës së Tabakëve, rruga Shqyrishmi dhe gjithë pjesa e rrugëve rreth konturëve të Alidemi, kështu që është loti i dytë që ne hapim garën shumë shpejt, edhe me shpresë ashtu siç është bërë le të themi qendra, zemra e lagjës, edhe cepat e vegjit kapilar do shohin një rezultat të jashtëzakonshëm.